Չէ, հազվի Facebook անեքիշը։ Ու կորբոցը դուք մեր Facebook, Instagram-ը։ Իսկ մենք շուտ հետ մի մշայլ, կրեյթ մի մշայլ։ Այրդա։ Ավույտա Cum te cadă? Sabona, tu ca lova. Bine. Ce-a chestnat șeiera? San valoare. Opa! Ce-a ochigel? Ce-i Se mu? pe tu? Ce-i pe tu? Ce-i pe tu? Ce-i pe tu? Ce-i Ai să-și pervietar? La nici ca ținu ca per vietor, ăști catră viete, pomenei tăt viete catră muia, ăști. Păi nu-c festuva tăi? Opțiu mă rău, până mâna mea festu cu urdumără, și festai tăt viete, catră muia ce e na baș, păi ce ce vor idee? Deci eu zic, mă besu, se gândea festu cor, păi ce-a ta putem? Păi Opțiu ce? ciudit facte. Opțiu ce-a pe pe gând me festu, păi ce? Na tauru, tăt viete catră muia ne martesc, păi ce-a vor idee? Fac mai era tot în lui Corbon în viață, cum a zis, ai prins mai eu. Deci, ca te mergi să faci Giulia, mergi să faci tot viitorul în catar muion, deci ca să-i dușe cum docăși. Ce ai dușit? A, cine mi-a spus mai sa? Eu nu știu cum zis cum ce-am dat. Ai sigur? Nici 100%, se? Se deci uși zi, spă, bor cu pomblion, deci ca ce chimem thon, deci ca se të ngjohun e ty në qehren, shprejhen, në gjithë shkat, në gjithë se të qyush avend, se ti vesh kur t'ki di shkat, kështo ma special në isan, bëngë si farë surprizash. Pare, drani, që, për t'kallëzaj. Pa i dit avallojnë vesh, tash hajt. Ashtë një lojë futbol, bre, ata shumë të lamë në kafe, me shku me këshu lojë futbol televizor. Edhe? Me pa, ta shumë të shkaj, të këshu jiri që të knoqen, është shumë lojë interesant i finali, ka me lu. Pse me shku? Me në qaj kështë me ju atëllu? Televizore të shyru në kafe atë, me shu. Pse është shpirti jam me shku me shku në televizor, kur qeku i ki televizorin, që jam në talë qaj? A, është njëti në televizor, edhe ajtë qështë? Po jashtë, bre, është Plasma, televizor. loja, programat e njëjtë? Po dhe, po i ka programat e njëjtë. Që, shpirti jam në talë qaj me këqyrë, ti këto të shpia, pse me dalë ti me këqyrë? Po shpirt, atje, ti ku shkujna në kofë aty me ta shuk të këshyra aty i kanë do Coca-Cola të fta, fta dhe të knosim bre, ma do me këshyra loj me Coca-Cola të fta fta. Për shpisht jam, ka daj se që unë të aboj edhe apohon. Qërë, Coca-Cola e po. E fta, vëllohaj. Tjetër, qa bërë një atë? Atje, atje që isë nga do kikiri, ke në shtapi i qeves. Ha. A që për këshyri që shte. Oh, që lu që ka ju të bën ty kafe të bën. Njej, sin kafe që. Që kikiri ka. Që. Shtapi qatë. Që luje këto me grutone, e këshyru në bashkë. Pa, pa, kryo. Pa, nuk ka bre shpirë cikur në kafe, bre. Se bre, së I është si prune përbore. sajt, pa, nuk ka bre shpirë taj atmosfera bre në kafe. Aty me shuk, na, nuk ka shumë, se i hisë me konfinole, veç në desh i palidhje me kun të këshyrë, Po. në reagujnë aty, Bërtasëm, shajna, o, biro, këqyrë qaj bonë edhe theja komën. Është një farë, nuk është një kafe, është pjetë. Drosë më rëbëthën, rëqëtolla i le zotit, qa kja jo pu i martu ta, shku po do me shku. Pisa boj jem vetur, leja la i le, drosë që të bëllën këshërën të këshyrë, po të këshyrë, re. Tja, lujta qa ki, bëllë birë kjetë i stash. Jo, është për tja nuk lujta, po, ta është ta bëhet atë atmosferën e kafës. Thash më vëllë që që dhe u halakat. Jo, mëre. Jo, bëjë janë e në vjetë nuk shumë, ne shojna lojnë ati, dhe është vidjem. Lojnë ati lajtor të referin, publikun ati, ta i Jo, shojnë. bëna, ashtu bashkë, ashtu me shosë, mu i veç.
Së morë. Ane, bani, ajë të pekësyri së të. Këqëre, mare, më së më shërë dhe atë rëzë bëhën që të këqëre, hajë. E, ka, veç ka. Ma plëcëve, nuk me në 6-20, më së shpleta, shqitë s'ki nevojnë. Po e bodalë me. Po e kime në pota më planë me shkukën kërë me këshirë në kofë, po thëj shas, s'mi bjenë që të sene, po pritoj më shumë i morë me. Qysh e haforit? Me një lullë e haforit. O ato e gjitha ka përse ka vërët.